duket kaq e thjesht. Plastika e mbledhur futet në një makineri e cila përmes nxehtësisë e shndron në naftë dhe benzinë, të cilat mund përdoren më njëherë për të furnizuar një gjenerator. Shpiksi Christopher Costis thot se është fare e thjesht. Pour 1 kg de plastique, on donne 1 litre de liquide. 1 kg plastik jep 1 litër lëng që ndahet në benzinë dhe naftë. 1 litër liquide. Ekipi që e krijoi këtë pajisje thot se synuan ta ruanin në përmasa të vogla dhe në çmim të ulët. Kjo do të mundësoj vendeve në zhvillim të krijojnë karburant dhe të ulin mbetjet plastike, thot François Danel i grupit mjedisor francez Earthquake. Et nous notre ambition elle est de s'appuyer sur cette invention. Misioni i kësaj makine është të mbledh mbeturinat plastike në veçantë në vendet në zhvillim, si dhe të krijojë vende pune. Duam që modeli të jetë ekonomikisht i qëndrueshëm dhe të shumëfishohet me kalimin e kohës. Sik, notamment dans les pays en développement. Dërsa kompania Hyundai ka prodhuar makinën e re Nexo, e cila çliron ajër vetëm oksigjen. To make the car run, you need oxygen and hydrogen. Kjo makinë funksionon me oksigjen dhe hidrogen, të cilat përzihen në njësinë e karburantit duke krijuar një reaksion kimik dhe duke prodhuar kështu energji. Oksigjeni merret drejt nga ajri ndërsa makina udhëton. Carry the oxygen on board. Megjithatë, duke qenë se oksigjeni nevojitet të jetë në formë tepër të pastër, ai kalon përmes tre filtrave të ndryshëm përpara se të përdoret për t'i dhënë fuqi makinës. Më pas oksigjeni çlirohet sërish në atmosferë, në formë edhe më të pastër se ç'ishte. Inxhinierët e kompanisë Hyundai thonë se ngarja e makinës Nexo gjatë një distance prej 1.6 kilometrash pastron dotjen e krijuar në atmosferë nga një kamion me naftë që ka udhëtuar 3.2 kilometra.